السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم Do të vazhdojmë në ciklin e emisioneve dhe mësimeve në mësimin e alfabetit të gjuhës arabe. Siç kemi mësuar dhe në mësimet e kaluara, kemi marrë alfabetin arab në originalin e tij, shkronjat originale, siç shkruan kur ato janë të vetme. Më pas kemi marrë zanoret e gjuhës arabe. Më pas dalluam shkronjat e holla dhe të trasha, ose të forta dhe të buta. Dhe më pas, pasi mësuam disa specifika të alfabetit arab, kaluam në format e shkronjave të gjuhës arabe, kur shkruhen në fjali, ose në fjalë kur janë të vetme, në fillim të fjalës, në mes ose midis dy shkronjave tjera, dhe në fund të fjalës. Pasi morëm shkronjën elif, b dhe shkronjën t, sot do të kalojmë tek shkronjat e tjera të radhës. Do të fillojmë me shkronjën th. Sa ndonjëherë shkronja th është ajo shkronjë e cila ngjason në shkrim me grup shkronjën tjetër të bes dhe tes. Por ajo kur shkruhet në fjalë mund të ketë specifikën e saj, edhe pse në shumicën e rasteve ngjason me ben dhe ten. Le të fillojmë pa humbur kohë me shkronjën th. Shkronja th shkruhet e till, por se ishte me tre pika. Emërtimin në alfabetin arab ajo e kishte th. Ndërsa kur ajo futet në fjalë në shqip, njësohej me shkronjën th. Dhe njëherë specifika shkronjës th thamë se është shkronjë e hollë. Pra, kur i vendosim zanoren fetha sipër, vijën sipër, atëherë ajo lexohet the dhe jo tha. Shkronja the në fillim, kur është e para në fjalë, shkruhet e tillë. Ashtu si shkruhet dhe shkronja te dhe b, vetëm se shkronjat të shkronja the kemi pikat, të cilat janë tre. Në mes të fjalës, në mes të fjalës ose midis dy shkronjave, shkronja th është e tillë si shkronja b dhe t, por në ndryshim me to janë pikat. Dhe në fund të fjalës shkronja th ka dy gjendje, ose gjendjen origjinale ose një nga format siç kishte edhe b-ja edhe t-ja, por vetëm se kjo ndryshon me tre pika. Kjo ishte rezumeja ose përmbledhja e shkrimit të shkronjës the. Vetëm në këto forma mund të gjejmë shkronjën the. Mund të ngatrojmë me shkronjat je, me shkronjat te, pra duhet parë me kujdes se ku vendosen pikat. Janë sipër, janë poshtë dhe sasia e tyre, janë 2 ose 3. Sepse vetëm një pikë ndryshon shkronjën. Vazhdojmë me një grup shkronjësh tjetër, të cilat ngjasojnë me njëra tjetrën për sa i përket shkrimit, vetëm se kanë ndryshesa të vogla. Janë tre shkronjë të radhës që janë xhim, ha dhe kha. Thamë që kemi shkronja xhim nuk ka shkronjë tjetër që ngjason me të në të shprehur, ndërsa shkronja ha dhe kha kanë dhe shkronjën e tretë nga parafundi, shkronjën he, pra që mund të ngjasojnë me njëra tjetrën. Vazhdojmë me shkronjën xhim. Kjo është shkronja xhim, kur është e vetme. Emërtimin arabisht e kishte xhim. Por ajo nuk lexohet kur është në fjalë, nuk lexohet xhim. Por në shqip është shkronja që ne i themi shkronja x. Në fillim shkronja xhim është e tillë. Pëson një ndryshim ku i hiqet pjesa poshtë. Në fillim është një lloj, vjen deri këtu dhe nuk vazhdon më poshtë, por vazhdon drejt. Pra, me qenë se është e para, do të lidhet me një shkronjë tjetër. Ndërsa, në mes shkronja gjim, ngjason me gjendjen e saj në fillim, por vetëm sepse ka dhe një viz nga para që e lidh atë me shkronjën para arse. Pra, shkronja gjim, në fillim, është, në mes, është e tillë. Pra, lidhet dhe nga para.
Ndërsa në fund, si çdo shkronjë tjetër, edhe shkronja gjim, është e tillë që mund tjetë, mund ketë për para një shkronjë që nuk lidhet nga pas, dhe ajo shkruhet si që është në gjendjen e fillimit, këtë specifike kanë të gjitha shkronjat. Ndërsa, në fund, ajo nuk ndryshon shumë nga gjendja e fillimit, vetëm se do të ketë një viz që e lidhë atë me shkronjën para ardhse. Pra, është e tillë. Duhet kemi shumë kujdes që shkronja gjim e ka pikën poshtë. Ndërsa, shkronja tjetër që mund ngatrohet më shpesh kjo, është shkronja ha. Dhe kjo bën një diferencë shumë të madhe në momentin kur dikush e ngatron gjimin për ha ose ham për gjim. Shkronja tjetër që vjen është po e njëjta si shkronja gjim, ka po të njëjtin, po të njëjtin strukturë në shkrim dhe dy shkronjat e tjera që vijnë, vetëm ato ndryshojnë nga pika që vendoset. Atëherë kemi shkronjën ha. Është një lloj si shkronja gjim. Në arabisht ne i themi ha. Specifike për këtë shkronjë është se kjo është pak e kristalizuar. Pra, kur ne e shqiptojmë, themi ha. Hajar, ha. Jo hajar, jo khajar, sepse kjo është shkronjë tjetër, ndërsa kjo është ha. Prandaj dhe ne, kjo është h-ja në gjuhën shqipe. Thamë dhe herë, kemi tre h, është shkronja ha, kha, dhe shkronja he. Shkronja he, paka shumë, ngjason me shkronjën h në shqip. Të treja këto janë h, kjo është h-ja e parë. Në fillim shkronja h nuk ndryshon as pak si të shkronja gjim, vetëm se me një diferencë të vogël është se kjo ka pikë dhe kjo nuk ka pikë. Më pas shkronja h në mes vazhdon e tillë, siç është tek shkronja gjim, por vetëm se kjo nuk ka pikë. Në fund mund jetë e tillë, që do thotë se shkronja që vjen para kësaj nuk lidhet nga pas, dhe në fund ka dhe formën tjetër që është e tillë. Pra, po të shikojmë, një pjesë e mirë e shkronjave kur janë në fund nuk pësojnë ndonjë ndryshim, kush e di, nga forma kur ato janë të vetme. Duhet pasur shumë kujdes forma fillestare dhe forma e mesit, sepse mund të ndryshoj krejtësisht nga forma e saj fillestare. Por, edhe nëse ndryshon plotësisht, ato përsëri kanë element të atill që e bëjnë atë specifike nga gjithë shkronjat e tjera. Pra, ne kur marrim shkronjën the, nuk ka asnjë shkronjë tjetër që të ketë tre pika. Kur marrim shkronjën gjim, në këtë formë të tillë nuk ka asnjë tjetër që të ketë një pikë poshtë, por ajo që mund gatrohet është shkronja ha që ngjason me të. Atëherë, vazhdojmë tek shkronja e tretë që ngjasojnë me njëra tjetrën në të shkruar, por që kjo ngjason dhe në të shprehur. Nëse gjimi është një gjë, është e hollë, është dhe shkronjë holl, haja dhe haja janë shkronja të trasha, të cilat ngjasojnë në formë, por ngjasojnë edhe në të shkruar. Shkronja ha është e tillë në fillim, vetëm se pika kushtet e gjimit zhvendoset sipër. Pra kjo është shkronja ha në arabisht. I vendosim një kapuç të tillë që të nënkuptojmë se kjo është një shkronjë shumë e trashë. Edhe në shqip kjo është përsëri shkronja h, por në ndryshim nga kjo, po i vendosim edhe kësaj një kapuç që të bëjmë diferencën se kjo është një shkronjë shumë e trashë. Ndërsa për sa i përket mënyrës se si shkruan, ajo nuk ndryshon shumë nga dy shkronjat para ardhse, por vetëm se ka një pikë sipër. Atëherë, shkronja h është e tillë në fillim me pikën sipër. Në mes është përsëri si shkronja gjim dhe ha, por me pikën sipër. Dhe në fund mund të jetë e tillë, si forma fillestare,
ose duke u lidhur nga para, gjë që nuk ndryshon shumë nga forma fillestare e saj. Pra, dhe njëherë jemi tek shkronja e 7 e alfabetit, elif, b, t, th, gjim. Këto shkronja janë të gjitha shkronja të holla. Pra, e, b, t, th dhe gj. Më pas kaluam tek dy shkronja të tjera, të cilat janë të trasha dhe ngjasonin në formën e të shkruarit dhe në formën e të shprehurit. Ndërsa ndryshimi i tyre janë pikat në të shkruar, në të shprehur ato kanë një ndryshim tjetër themelor. Në qoftë se shkronja ha del e kristalizuar, pra ku njeriu që thohet ha, ndërsa shkronja ha del pak me vështirësi, si kur pëson një gëritje të fytit. Ha nuk është edhe shumë e hishme të theksohet në mënyrë që njeriu ta bezdisi kur ta shprehi, por që duhet bërë ndryshimi midis shkronjës ha dhe ha. Do të vazhdojmë me dy shkronja të tjera. Dy shkronja të tjera të radhës janë shkronja del dhe shkronja dhel. Janë dy shkronja që ngjasojnë me njëra tjetrën. Atëherë, vazhdojmë me shkronjën del dhe shkronjën dhel. Shkronja del është e tillë kur është në formën fillestare. I thamë në arabisht që kjo quhet del, emërtohet del, nëse në shqip është një d e holl. Ndryshe nga shkronja dad, e cila është kjo këtu, kjo është shkronja del, por që të dyja janë d. Kjo është e holl. Pra kur vendosim dhanoren fetha, ajo bëhet d. Në fillim shkronja d është po si forma fillestare e saj, sepse shkronja d ka një specifik e cila nuk lidhet nga pas. Edhe ky do të jetë një mësim tjetër në cilën do mësojmë shkronjat që nuk lidhen nga pas. Ndërsa në mes shkronja D është pak a shumë si në fillim, por se lidhet nga para. Shkronja D është e tillë që lidhet nga para. Dhe në fund shkronja D mund të jetë e tillë siç është në original dhe mund të jetë edhe siç ishte në mes. Pra, këto mund të jenë format e shkronjës del në fillim, në mes dhe në fund të fjalës. Tham dhe erë që është një shkronjë e holl. Nuk ka ndonjë ndryshim edhe shkronja që vjen pas kësaj, e cila është shkronja dhel. Shkronja dhel në ndryshim nga shkronja del ka një pikë sipër. Pra, kjo është shkronja dhel. Në shqip ajo është një dh. Pra, shkronja dh, por në ndryshim nga tjetra është e holl. Kemi edhe një shkronjë tjetër, që mund të ngjasojmë me të. Është pra shkronja dh. Shkronja dh ngjason me shkronjën dh, por se ajo është e trashë. Në fillim, shkronja dh është një lloj si shkronja del, por se ka pikën sipër. Në mes, ajo përsëri është si shkronja. Si shkronja del, por me ndryshim pikën sipër. Ndërsa, në fund, shkronja del mund tjetë, shkronja del mund tjetë si që është në fillim, ose si shka formën e saj në mes. Këto ishin dhe dy shkronjat e tjera, kemi mbërritur tek shkronja e 9 e alfabetit arab. Bëjmë dhe një përshkrim të shkurtër. Përgjithsisht tek 9 shkronjat e para kemi 7 shkronja, të cilat janë shkronja të buta dhe dy shkronja të cilat janë të trasha. Kemi shkronjën elif, në cilën thamë se shkronja elif nuk merë kuptim në qofë se nuk ka zanoret. Pra elif mund jetë e, mund jetë i, mund jetë u, mund jetë ë, si pas zanoreve që ka marë si pas zanoret fetha, dame, kesra ose sukun. Shkronja b është e holë, shkronja t është përsëri e holë,
shkronja the është e holl, shkronja gjim bëhet gje është e holl, shkronja ha është e trash sepse feta bëhet a, dhe shkronja ha është e trash, dhe më pas me dy shkronja tjera të holla që janë del dhe dhel, pra de dhe shkronja dhe, janë të dyja shkronja të holla. Ky ishte mësimi për sot në shkronjat e radhës të alfabetit të gjuhës arabe. Takohemi në mësimin tjetër. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.